Por nuk ka rëndësi nëse ato pikat përsëriten, sepse ato përforcojnë gjërat që janë thënë më parë. He also added some really useful ones. Jim Romain, që do të shikojmë pikat atit për ungjillizimin, ai shton disa nga këto rregullat e Zotit Fikre. You know, some of this stuff, I debat i nxehur me një musliman, you were not looking for a fight. sepse ne nuk kemi dalë nga shtëpia që me muzi me grushta me askënd. But suddenly you feel like you're drowning. Por nëse mendon se po zhytesh një debat me një person, Sometimes you lose your perspective. shpesh çfarë ndodhesh që ti humbet perspektivën personale se ku je dhe çfarë po bën. Your personality comes out. Temperamenti yt natyror del mpah edhe merr drejtimin. So then all your good intentions and your and your good humor go away. Që do të thotë se gjitha qëllimet e tua të mira përfshi edhe humorin shkatërron, humbasin. So the reminders are useful. Pra, këto rregullat që të ndihmojnë ty të ato detajet dhe hapat se çfarë ti duhet bësh, këto janë gjëra të mira. And Jim does have a reminder on the slide of one thing that Fikret I don't think mentioned. Dhe mendoj që Jim ka një rregull këtu që nuk mendoj që Fikreti e ka në atë listën e tij të gjatë. That is also very useful in staying on task. Edhe që është shumë e rëndësishme për sa i përket të qëndrimit në fokusin e duhur. Not getting distracted. Që është të mos shpërqendrohesh. And remaining focused. Qëndroj fokusuar. So, first point, when talking with a Muslim, try to limit your discussion to one item. Pra spari, kur flisni me një musliman, përpiqeni ta kufizoni diskutimin tuaj vetëm në një çështje. I think that depends a little bit on how long your discussion is. Kuptohet që kjo varet edhe se sa gjatë do diskutosh me një person, nëse do rrish gjithë ditën, mund të diskutosh për 2-3 gjëra. So the movie that we made, Ai filmi që unë kam bërë, siç ju tregova, I had an interview with an imam and a Muslim scholar who was a member of that mosque, who also ran a Muslim apologetics website. Kam interesuar në atë filmin që kam bërë edhe një imam, edhe një studiues shkencëtar musliman. In his case, we started with one argument. Edhe ne Off camera. Çfarë bëm në rastin e imamit, ne filluam të diskutonim vetëm për një çështje përpara se sa kamerat të ndizeshin. But I like this guy. Por më pëlqeu si tip. And he likes me. Edhe unë I pëlqeva atit. So for us, one argument is just a warm-up. Kështu që për ne ai debati I parë ishte thjesht ndëmja. We were delaying the shoot because we're having so much fun fighting with each other. Edhe ne po e vononim ndezjen e kamerave sepse po kënaqeshim kaq shumë duke bërë shpata me njëri tjetrin. So we take a break in the middle of the argument, and my host, the Muslim guy, has people bring chai in, and we take a quick break. Ne bën një pushim të vogël nga dy luftimi, edhe ato sillin çajin, pishin çajin, pastaj vazhdoshin dy luftimin prap. It's like somebody rang the bell for round 2, and then we started. Ishte një se sikur dikush I binte zilës për raundin e dytë të boksit edhe filloshën boksin. So did we talk about one thing? A folëm për një gjë? No, probably not. Jo, folëm për shumë gjëra. But we didn't play his game. Por nuk luajtëm lojën e tij. Like this and this and this and Kjo. We did not do that. Nuk e bëm atë. We stayed very focused. Qëndruam të fokusuar. One thing before the break, maybe one more thing after Një the gjë break. para diskutuam për një gjë para pushimit të madh që ne bëm, çajit, pastaj diskutuam një gjë tjetër mas çajit. So what Jim Romain is trying to remind us of Dhe çfarë Dr. Jim Romain po na kujton që të kemi parasysh is even though it's relational, try and keep some kind of boundaries to the që edhe pse je një marrëdhënie, mund të jetë intuitive, e kështu organike, mundohu të qëndrosh vetëm në një çështje.
In other words, if you lose complete control of the discussion, Nëse, me fjalë tjerë, nëse humbet kontrollin total të diskutimit, it's no longer a discussion, nuk është më diskutim, right? Then it's competition. është konkurrim. And that's not really what you want in this situation. Edhe nuk është kjo çfarë ti, kjo nuk është në vendim tënde, nuk është çfarë ti duhet të dëshirosh në këto momente. Remember what you're looking for. Kujto se për çfarë po kërkon. You're looking to see if there's some way to frame the relationship between you Çfarë ti duhet të bësh është që ta përkufizosh marrëdhënien edhe diskutimin so that you can bring the Bible into the discussion. me qëllim që ti ta sjellësh Biblën në diskutim, debat. If it's purely competitive, that's not going to happen. Nëse thjesht po bëni dy luftim, edhe është konkurrim se kush është më i logjikshëm, më i arsyeshëm, kjo humbet. If the discussion is too scattered, you'll never be able to. Nëse diskutimi është i shpërndar edhe kërcesa me një pikë tjetër, edhe këtu nuk do arrish asgjë. You know what? This is just something that takes a bit of experience. Kjo është diçka që kuptohet që realizohet sa më shumë eksperiencë fitosh. The more experience you have with discussions like that, the more comfortable you are with them. Sa më shumë eksperiencë fiton me këtë qasjen, mënyrën e të folurit me muslimanët, aq më natyrshëm vjen edhe aq më i lirshëm vjen. I'm afraid of dancing, but I assume it's a little bit like learning how to dance. Un kam frikë që të kërcej, edhe ishte kushti që i ka vënë grus kur janë martuar që un nuk do kërcej kurrë me ty. I never got beyond the mechanical phase. Por nuk kam kaluar për te anës mekanike të kërcimit, por mendoj që është diçka e ngjashme me kërcimin. So if it's a close Western dance, where do you put this hand? What do you do with this? Pra, nëse bëhet fjalë për një kërcim ballo standardi ku mbahet kjo dora, ku mbahet kjo dora. So the more relaxed you are, the better it's going to be. Sa më i relaksuar që ti jesh, aq më mirë do jetë. So, in a sense, the key to that is not simply memorizing lines or passages. Në këtë sens, ajo çelësi është që të mos memorizosh lista edhe argumentesh, kontraargumentesh apo vargje biblike. And I don't mean to make it sound mysterious, but some ways you're developing instincts about how to have conversation. Nuk duhet të bëj misteriozin tani, por apo mistikun, por si thua ti duhet të zhvillosh atë intuitën tënde në këtë bashkëbisedimin dhe ungjillizimin e muslimanëve. And that way, when you get to the next point here, Dhe në këtë mënyrë kur ti vjen në pikën e tretë aty, you move to it naturally. Ti kalon atë pikë në mënyrë të natyrshme. So you want to be able to introduce this person to something that's in the Bible you want to show them. Pra, mos mendoni se duhet t'i jepni përgjigje çdo pyetje që ai mund të bëj, por u prezantoni bindjet tuaja, we are point 4, right? U prezantoni bindjet tuaja hapur në mënyrë sinqertë, me besim, durim dhe We're butësi. on point 2. Oh, we're on point 2, okay. So, pra është kur miku ju e musliman citon Biblën, ktheuni tek ai varg dhe lexojeni atë së bashku. So the mechanics of this don't seem obvious. Ana mekanike e kësaj çështje mund mos duket e qartë e dukshme. Just a natural part of your conversation. Por pra nuk është se ti në mënyrë mekanike, po thonë tash duhet kthehemi, le ta hapim Biblën të gjithë së bashku aty. His third point's great. Sepse nuk është predikim, por është ideja që ai të citon një varg nga Bibla, e keq citon e keqin e brenda, i thotë, po jo, se nuk është ashtu, edhe hap në mënyrë natyrshme edhe lexon së bashku. His third point's a really good point. Pika e tretë që ai ka është pikë shumë e mirë. Don't feel like you have to answer every question. Mos mendoni se duhet t'i përgjigjeni çdo pyetje që ai mund të bëjë. Let me ask you a question. Po mund të thush ti, më lejoni mua që të bëj ty një pyetje. How do you do that? Si e bën këtë gjë? Si bëhet kjo, si bëhet ajo? Brainstorm. Think about it. What Albanians have non-stop questions about anything. Yep. How much do you make? You know, just
How big is your house? Right. You know, Yeah, the nosy. where does your money come from? So it's being curious. So I tell him, That's um, that different than nosy. I tell him two things. I say, this is a question that only an Albanian will ask. And that will make them like, yes, we are behind from the rest of the world. And second, I tell them exactly this. Asking a question falls under human rights. Receiving an answer is a privilege. But would you say that when they... Exactly like that. And they never get offended. No one. Never. They keep asking. Because I say it and I smile. I say it and I smile. Yes, asking a question is a privilege, is a human right. Me giving you that answer is a privilege, which you don't have. Okay, so there's one approach to this. So let's Keep thinking about this stuff. Let's not stop just with one thing. But these are not questions about Islam, okay? These are personal questions. Yeah, so this is a different issue. So Something that I've done, the person interrupts me and keep asking another question, I simply ignore and I keep answering the question. okay, so so basically it's a bit mechanical, but you just stay on topic. Klementi e kupton, kur bëjmë shqiptarët pyetje që janë personale, unë e them këtë pyetje bën vetëm një shqiptar. Një fjalë që mos u bë shqiptar. Po pastaj përgjigje që jam është zakonisht që janë pyetje tepër intime, thënë që ti ke me bë pyetje futet ke drejtë e njeriu. Me marr përgjigje nga unë për këtë pyetje futet ke privilegjet që ti se ke se si një miq. Hey, you can do that. Po ky thotë që mund ta kalosh. Po unë sa gjyri kam mësuar nga Sala, që ka 50 gazetar, i bëjmë 50 pyetje, ai përgjigjet pyetjes vet. Nuk i përgjigjet pyetjes asnjë prej gazetarëve. Our right-wing political leader, he's notorious for never answering any question. He answers only the question that he has in his own mind. Every politician does that. That's why American politics is boring. Gjithë politikanët bëjnë fotën në gjë. Kjo është arsye pse politika në Amerikë është e mërzitshme. I always liked watching Parliament when we lived in London. British Parliament. Yeah. It's wonderful. All of them, they're the same class. It's a game, but it's such a clever game. Duhet me pa parlamentin anglez, se të dyja partitë janë tulur ball për ball, çohet folsi këtyre, mbështetet ke kutia edhe e ngordh ndru, çohet folsi që zakonisht i këtyre tjerëve është kryeministri, edhe pa letër pa asgjë, edhe ai e ngordh ndru. Edhe është gjithmonë shumë interesant. I actually, in my slide, which we'll see in a minute, I had a point, but I didn't know how to say it without being misunderstood. Tek slajdi më parshëm kisha një pikë që desha ta thoja, por që kisha frikë se mos ke kuptosha. My point really was, in as much as it's within your ability, have fun when you're doing this. Por aq sa është e mundur dhe është në dorën tënde, mundohu që të kënaqesh me këtë aktivitet. Duhet të djesh kënaqësi teksa unë gjillizon. I know that this is spiritual warfare. E di që kjo është luftë shpirtërore. I really know that. E kuptoj këtë. But I know that I'm a much better spiritual warrior when I'm in a discussion with a Muslim and I have my sense of humor with them. Por e di që jam një luftëtar shumë i mirë shpirtëror kur jam një debat apo një bashkëbisedim me një musliman edhe e shikoj edhe humorin edhe kënaqësinë në gjithë këtë. Sigurisht që unë mund të ofendohem. And if a Muslim really offends me, nëse një musliman vërtet më ofendon, I don't let it go. Unë nuk e let të më ikë nga durët. If it's bad enough, I'll say, if you say another word like that, this conversation is done. E them nëse thulli një fjalë tjetër si ajo, ky bashkëbisedim ka marrë fund këtu. That's perfectly acceptable. Edhe është plotësisht e pranueshme. I'm respecting you. If you respect me, Nëse ti më respekton, mua të respektoj ty.
But if you don't respect Por me, nëse nuk më respekton, and if you ridicule my faith, nëse tallesh me besimin tim, there's no point in us discussing. nuk ka asnjë arsye që ne të diskutojmë asnjë gjë me njëri tjetrin. I would do that with anyone else. Edhe do ta bëja po një gjë me çdo tjetër, nuk ka rëndësi. We had a couple from the Church of Christ come to our house when we first got married. Kur sapo ishim martuar para shumë viteve, patëm një çift që na erdhi ke dera për ungjillëzim nga Kisha e Krishtit. Kisha e Krishtit në Amerikë konsiderohet sekt, nuk është si në Shqipëri që janë antar të bushit. We had attended the church twice. Kishin qenë ja dy herë ke kisha tyre. I didn't know the theology at all. Nuk e dija teologjinë e kishës Krishtit. We had a cappella singing, Atje kishte të kënduar a kapela, which was excellent. që ishte goxha përjetimi i bukur. Sermon was okay. Predikimi ishte. So a couple Okay. visited us at our home. Edhe kështu që kisha kishte shumë një çift që më na bë një vizitë pastorale në shtëpi. They wanted to talk to us about membership. Edhe doni që ata të flisin me ne për antarësimin tonë në kishë. So we had a wonderful conversation. Pa dhe një diskutim shumë të mirë. And then they said, well, when can we baptize you again? Edhe ato thanë, kur mund të ju pagëzojmë juve përsëri? I'm just an old Greek Orthodox boy. Tashi, unë jam një çun ortodoks. I felt really guilty when I got baptized as a Baptist again after being baptized. Unë ndjeva shumë fajtor kur më pagëzuan si baptist herën e dytë. Was I making a mistake? Po bëj gabim. Kam tradhtu pagëzimin tim të parë. I know it was Greek, but it was in the name of the Father E and the di Son. që ishte pagëzim një kishë ortodokse, po u pagëzova në emrin e Perëndis Triun, atë bire frymëshënt. Po e bon atë gabim herën e parë, tash herën e dytë pse duhet ta bëj prapë herën e tretë. So wait until I finish the story before you raise your hand. That's good rules for the road. So I said, why do I have to do this all over again? Edhe I thash, po pse duhet pagëzojmë prapë nga fillimi? Well, we want to immerse you. Po sepse duhet me të zhyt ty. I said, I have to tell you something. Edhe I them që edhe unë do të them ty gjë. Immerse one. Mund kanë zhyt dy herë deri tash. Because the Orthodox immerse. Edhe ortodoksët të zhysin, And the Baptists. edhe baptistët të zhysin. Jam zhyt dy herë. So, what's the 3 times for? Pse duhet zhytëm prapë herë tretë? And he said, we don't want to take any chances. Edhe thënë që duam të sigurohemi se mos nosha nuk kanë zhyt mirë. I said, thanks for coming over Edhe I thash faleminderit që erdhë për vizitë. and bye. Për jashtë. Not angry, not As I rude, natosur, as I ashu asgjë. but really definite. Por në mënyrë definite këtu mos u ktheni më. So don't feel bad if you have to stop the discussion Bro. because it's not really a discussion. Kur mos u ndje fajtor që I ke dhënë fund një debati kur nuk është një debat, apo një diskutimi që nuk është më diskutim. Stop. If If you're it, being abused, just stop. nëse pa ta abuzojnë, jepi fund aty. Don't abuse them back, just stop. Mos I abuzo në kthim ata, mos ja kthe me të njëjtën monell, por biseda ka përfunduar aty. Okay, now Bella had a question and you. And then I have Yeah, Mr. Bill, I don't understand why did they have to baptize you again and again and again? That's a different discussion. Yes, That is not for here. it belongs I'll talk to a about that different at one theology. time. And it's a good question. It's just not Right. not an introduction to Islam. Yes, it's not about Islam, it's about sacramentology. Yes. I did want to know your technique of not having the answer. Pyetja e Gjenit është cila është teknika jote kur s'do të japësh përgjigje pyetje. So, I mean, so people here in the room they have other answers too. E di që njerëz tjerë në këtë dhomë kanë përgjigje të tjera. I might say, and I have said, Unë mund t'i them dhe kam përdorur këtë përgjigje më parë. you know, my brain is slow sometimes. Ndonjëherë mendja ime turin punon avash And I'm answering your question. dhe po I jap përgjigje pyetjeve të tua. And I'm sorry, but I
I have to keep working on this or I won't be able to answer. Edhe më duhet që t'i jap përgjigje derisa të kënaqem mua kësaj pyetje, përndryshe nuk i jap dot përgjigje kësaj pyetje. I've done that with guys who work for the Central Mosque in London. E kam bërë këtë me persona që me apologjetisë që punoshin për xhamin qendrore në Londër. You're very quick, Jeni shumë shpejt në mendje, but I have to think through this. por And duhet ta mendoj këtë me gjatësi dhe me avashlik. I used to go running with a guy when I was in shape. I used to go running with a guy 10 kilometers every evening. Kur isha më i ri dhe isha në gjendje të mirë fizike, bëja vrap natë për natë 10 kilometra me një shok. And that guy was really tall. Edhe ai ishte shumë i gjatë. And I had a technique. Dhe unë kisha një teknik. My technique was I would make him slow down. Dhe teknika ishte që ta ngadalsosh atë që ta marrosha unë 10 centime. I have short legs, Se unë kam shkurdhra, but I had a lot of stamina. po kam rezistencë. So I would make him slow down. Kështu që bëj atë që të ngadalsohej. You make guys with really long legs that are tall slow down? Dhe kur i bën këto çunat që i kanë kam të gjata që me bovrap më avash, It tires them out. i lodh ato. And I would wait until the last kilometer, Prisja deri kilometrin e fundit, and then I would go into a flat sprint. edhe pastaj fuça një sprint. And I won every night. Edhe fitosha çdo natë. So when you're talking to somebody, Pra, kur flet me dikë, and you're actually having a good time, edhe po kënaqesh, po bën qef me then ata. you can just say, for example, Ti mund thush për shembull, I can't keep up with this. I have to go at my pace. Sure. You can be honest with them. mund të jesh i ndershëm, atë mund të thush, shiko, unë do eci në këtë bashkëbisedim me ty me shpejtësinë time personale, nuk mund të eci me shpejtësinë tënde. Or I loved your question. Ose më pëlqeu pyetja It's a jote, great question. është pyetje shumë e rëndësishme. So I think we should honor that question Uh, by just taking our time. Mendoj që duhet ta nderojmë pyetjen tënde duke i dhënë vendin e vet një kohë tjetër. If the guy says, we have, but I have a lot of things I want to ask, Po un kam shumë gjëra që duhet të pyes ty. and I'll just say, what are you doing tomorrow? Dhe unë i them, po mirë, po nesër ç'do bësh? So we could set up another time. Kështu që nesër mund të bëjmë pyetjen tjetër. So he wants to do hit and run. Ai don që thjesht që të godas dhe t'i me vrap. I don't do that. Po ti thu nuk e pranoj këtë si We can have a good qasje. discussion tomorrow. Why don't you? I'll treat you to a cup of coffee. Sot bëjmë një bisedë mirë për këtë temë, nesër bëjmë një bisedë mirë për temën tjetër, ta paguajun kafe. And then take control of this Dhe në këtë mënyrë ti merr në kontroll të situatës. by saying, you already know the place, Ti e din vendin, and you just ask him for a time. thjesht më thuj orën, And that puts him a little bit on the defensive. edhe kjo e vendos atë tani në mbrojtje, edhe ti je në sulm. But if he really wants to know what you think, Por nëse ai vërtet dëshiron të di se çfarë ti mendon, you can stretch the ti conversation. mund ta zgjatësh e ta zgjerosh bisedën. Now maybe that's really not what he wants. Por ndoshta kjo nuk është çfarë ai dëshiron. But you treat this seriously. Por ti duhet ta marrësh këtë seriozisht. I want to respect you. I want to know what you think. Duhet të t'jap ty respektin e plot që ti meriton, duhet di se çfarë ti mendon gjithashtu për And këtë we're going to çështje. have a real conversation, not a debate. Nuk do të bëj një debat, do bëj një diskutim të vërtet. Always keep in mind your pace Pra, gjithmonë mbaj në mendje cila është shpejtësia jote e veprimit dhe ec me shpejtësinë tënde të veprimit. never let yourself be intimidated by the other person. Mos lejo që të intimidosh apo të vendosesh në qoshe të ringut apo në qoshe të dhomës aty me shpatulla mbas muri. You're not trying to dominate him. Kuptohet që ti nuk po përpiqesh që ta dominosh atë. You're trying to get to an honest discussion. Ti po mundohesh që të realizosh një debat apo një diskutim të ndershëm edhe të plotë dhe të frytshëm. So you can say that I can't possibly keep up with all these questions. I would really rather
answer the one question more thoroughly with you, and then put off the other ones if he's willing or she is willing to meet you with them. Pra, edhe ja komunikon që ti shpërpron që takosh përsëri nëse bien dakord, edhe sa që takosh për një çështje se sa shumë çështje në një takim. Another thing you're going to ask it, you can suggest is Një gjë tjetër që ti mund të sigurosh personit, if there is a logical relationship between the first question, second, third, fourth, fifth, and so on. nëse ka një lidhje logjike ndërmjet pyetjes parë, 2, 3, 4 që ai ka edhe po ti bën si You pyetje, can say, I want to answer your questions, but your questions are logically related, so I have to answer the first one. atëherë në varësi pra të pyetjeve, në varësi të situatës, mund të thuash shiko se pyetja 1 është e lidhur me pyetjen 5 dhe nuk mund të jap përgjigje pyetjes 5 pa marrë punë me pyetjen 1, Before we get to the second one. ose pa marrë punë me 2-shin, 3-shin dhe 4-ën mes, që pastaj neve na sqarojmë 5-ën. That person may ask you a question that cannot be answered by you in a biblical or Christian way. Dhe pastaj mund të bëj ty edhe një pyetje që ti nuk mund të japësh dot përgjigje në mënyrë biblike apo kristiane. So if somebody says, like I've said it before, on the Trinity, how can you believe in a 2-in-1, 3-in-1, 4-in-1, 5-in-1 God? Pra, nëse dikush për shembull vjen tek doktrina e Trinitetit, bën pyetjen që si ka mundësi që ti të besosh që ka 2 në 1, 3 në 1 apo më shumë në 1. There is something wrong with the question. Këtu ka një problem me vetë pyetjen. So in that case, you stop things. Pra, në këto momente ti ndalon Ask a clarifying question. edhe bën një pyetje sqaruese nga Are ana e you tyre. talking about the Trinity? Që ke Trinitetin do shadilja. Yeah, but I don't talk about the Trinity in that way because that's God. Po, ti thua, unë nuk flas për Trinitetin në atë mënyrë se si po fletis, sepse unë po flas për Perëndin. So can you ask a different question? Pra, a mund të pyesësh, a mund të bësh një pyetje tjetër? Or can you ask them a question A mund t'i bësh një pyetje that gets to the truth of what they're asking? ose mund t'i bësh një pyetje që shkon në atë thelbin, në zemrën e asaj pyetjes që ai po bën. You see what we're doing? E shikoni pra se çfarë bëjmë? We're actually having a conversation, not a speech. Po bëjmë një bisedim edhe jo një predikim apo debat publik. That person may have a list of things they want to do, Ky person mund të ketë një listë gjërash që ai mund të dëshirojë që të realizojë, but lists are not conversations. por listat nuk janë bashkëbisedime, ato janë deklarata, janë predikime që bëhen. Me, I'm not interested in a speech. Unë nuk jam interesuar ke predikimi i atit. I don't want to make one, and I don't want to listen to one. Nuk dua të dëgjoj një predikim nga ana e tij, dhe s'dua t'i predikoj atit. I like conversation. Mua më pëlqejnë bashkëbisedimet. So you're never intimidated. Mos qëndro i friksuar apo i intimiduar apo i vendosur me shpatull pas muri. You're not anxious. Ti nuk je në ankth. You see an opportunity to have a genuine conversation. Pra, çfarë ti ke në dorë apo çfarë ti dëshiron prej tjetrit është që të kesh një bashkëbisedim të vërtet, genuine. And you're doing everything you can do to encourage that. Edhe ti duhet të bësh gjithçka që është në fuqinë tënde për ta inkurajuar një gjë të tillë. So we're making it real. We're going to have a real conversation. Pra i thuaj që duhet të bëjmë një diskutim të vërtet, edhe duhet i marrim gjërat reale. Feel free to break in and say, can I tell you a story about my life? Ndjehu i lirë që ta thyesh pak atë rutinë duke thënë mund të tregoj një histori nga jeta ime. The story is relevant to the discussion. Kuptohet që historia jote personale duhet të ketë të bëjë me çështjen, duhet të jetë ilustrimi i asaj çështje. So I had a guy in London who was maybe a little bit mentally challenged. Ishe njëri në Londër me cilin po bisedoja dhe kishte pak probleme mendore. It's the month of August and he's wearing a heavy woolen coat. Imagjino, domethënë në gjendjen time mendore është August. Është gusht edhe ai ka vesh një pallto prej leshi. It's like 35 degrees Është outside. 35 gradë për jashta. And he's wandering around in the street. Edhe i vjen vërdall rrugë kështu si pastren ndoshta me një
pallët madhe leshin. So he's either got a blood disorder or he has a mental disorder. Pra ai ose ka një shërregullim mendor, si një shërregullim të gjakut e hormonal, or he has a machine gun under his coat. I'm glad Ose ai ka një automatik poshtë palltës. I know where I go when I die, so it's okay. Unë e di se kush e kuvdes që s'ka problem. So he came up to the place that I was standing, Edhe më vjen mua aty ku po rrisha në këmbë, and we had more Bible tracts and Bibles and kishim young Bibla, people, kishim trakte, kishim disa trinja aty me ne. 18, 19-year-old people, Ishin adoleshent 18-19 vjeç. trying to get people to talk about Jesus. Duke u mendu që me fol me njerëzit për Jezusin. He starts screaming. Ai fillon edhe ulëret, He's shouting really loud. me dhë në kup qiellit. He's yelling at the young people. Po i ulëret këtyre trive që keme vete. He's calling them names. I qunë lloj emrash. So I said, "Get over here." Edhe unë i bërtita i thash ati këtu. I was not polite. Edhe nuk e thash me mirësjellje, Politeness was not appropriate at the moment. sepse mirësjellja nuk ishte e duhur në ato momente. He was shocked that I spoke to him like that. Edhe ai u shoku që i fola ashtu, But he walked over to me. po erdhi ke unë. I said, "What's your problem?" Edhe i bërtasi thënë, çfarë problemi ke? Then he told me his story. Edhe ai më tregon mua histori. His story made me cry. Historia e tij më bëri me qajt. So he was in a gulag for 12 years. Ai kishte qenë një gulag për 12 vjet. He was a Hungarian soldier Ai ishte një ushtar hungarez fighting for the Germans. që kishte luftu për gjermanët, He was captured in Stalingrad. e kishin kap rrobën në Stalingrad. His life was horrible. Jeta e tij ishte e tmerrshme. And when I met him, he was a little deranged, but he was mostly angry. Kur më takova, atë kishe pak probleme mendore, por kryesisht ishte i natosur me jetën, me të gjitha. And he was shouting because he thought those kids out there were criminals because they were talking about a non-existent God. Dhe ai po ulëriste sepse ai kujtoi që ato ajurinie që e kisha me vete, që po fliste për Perëndim, po fliste për një Perëndi jo ekzistues. If God was real, Në mendjen e tij, nëse Perëndia është e vërtet, I would not have experienced hell on earth. unë nuk do të kisha përjetuar ferrin mbi tokë. So I wept. Edhe kështu që unë qafa me I ata. said, I understand the story. Thashtë e kuptoj historinë tënde. I said, but you did say something that wasn't true. Por pastaj i thash, unë e di që ti the diçka që s'është e vërtetë. It was a great day. He said, "What do you mean it wasn't true?" Edhe i thot, ç'është ajo gjë që unë thash që s'ishte e vërtetë? I said, "You said God didn't exist." Edhe ti i thashun që ti the që ti e din që Zoti nuk ekziston. But you don't believe that. Po ti nuk e beson një gjë të tillë. How dare you tell me what I believe and what I Ti don't believe? ku i gjen ti drejtën më tregu më se ç'a unë besoj, ç'a unë s'besoj. Well, it's easy Po i thashun është e thjeshtë fare me dallu se ç'a ti beson. because you don't. It's your issue is not that God doesn't exist. It's say you hate God. Problemi nuk është se ti po urren një Perëndi që nuk ekziston, ti po urren një Perëndi që ekziston. You're angry at God because He tortured you. A ti je me nervën me Perëndin sepse të ka torturuar ty. If He was really God, He would not have left you in this terrible situation. Nëse ai do të ishte vërtet Perëndi, nuk do të kishte lënë ty në këtë situatë të mëshme. I very much understood His problem. Unë e kuptova vërtet problemin atit. But I had a daughter who was severely disabled that died shortly after I met this. Por unë gjithashtu kisha vajzën e dytë që ishte handikapate edhe vdiq vetëm pak muaj më vonë. And I talked about how her disability helped my wife and I to have a wonderful marriage and how we had a great family because God gave us her. Dhe i tregova atit historinë time se si kjo fatkeqësi një farë mënyrë dhurat nga Perëndia, do thoshte Billi, bëri që unë dhe Graham të kishim një martesë më të mirë, një familje më të mirë edhe një marrëdhënie më të mirë me Perëndin. Then he broke down and cried. Dhe ai u thye aty dhe filloi me qajt. And then he accepted a Bible from me. Edhe pranoi një Bibël nga unë. So don't be afraid to use your own stories if they apply to the situation. Pra mos keni frikë që të përdorni historitë tuaja personale nëse
i aplikon çështjes. It still goes back to the same general rule of don't be intimidated by what they tell you. Pra, shkojmë tek ajo parimi i përgjithshëm që mos u friksoni nga ato që ato janë apo thonë. Genuinely listen to their stories. Dëgjoj vërtet historitë e njerëzve. Empathize with their stories. Empatizou me historitë e tyre. And then use your own stories at times to give them a different. Historinë tënde apo historinë e tyre për t'i dhënë atyre një parë të rëndësishme. You're open, you're transparent, Je i hapur, je transparent, you're honest. je i ndershëm, You're not trying to be combative. nuk po përpiqesh me qenë luftarak. You're mostly patient, Je i durueshëm, though you can give yourself a break sometimes. edhe pse mund t'i japësh vetes një pushim her mas here. Everybody loses their temper once in a while. Çdo njeri e humbet, duruan her mas here, toruan her mas here, But durimin. mostly you approach this as an opportunity to have a relationship with somebody even Por- if it's short time. Kryesisht ti e përdor çdo situatë si një mundësi, qoftë për një periudhë të shkurtër kohe. Jim mentions be humble. Gjimi aty thot jini të përulur, pika 1, 2, 3, 4, 5, pika 5, jini të përulur. If you don't know the answer, tell them you don't know the answer. Nëse nuk e It's dini okay. përgjigjen e pyetjes së tij, thoni këtë. Nuk e di përgjigjen. Pastaj shkoni gjeni përgjigjen. It's only a problem if he intimidates or she intimidates you. Problemi është vetëm kur ai të mundohet me të friksu. See? You Ah. can't answer my question. E shikon, ti nuk i përgjigjesh dot pyetjes time. And you go, yes, you're right, I couldn't answer that question. I haven't thought about it before. Po, but I është e know that- vërtet se kam menduar ndonjëherë më përpara këtë pyetje, edhe nuk i përgjigjem dot momentalisht. Maybe we can get together again and discuss it again. Po si kur të takojmë përsëri, edhe pimi kafe edhe të t'jap përgjigjen e pyetjes. What you're doing is you're telling him that his question is not unsettling you. Pra, çfarë po ti po i thua ti është që pyetja jote ty nuk po të shpërbën, nuk po të nuk po të shkatërron, nuk po të thërrimëzon. Jim says, be serious about your faith. Pika tjetër thot Jim Romain, jini serioz në lidhje me besimin tuaj. So that you're showing you take your own faith seriously. Tregojnë atij se ti e merr besimin tënd seriozisht. Now, here's where that comes in. Shiko tash se si hyn kjo në punë. If the person you talk to Nëse personi me cilin ti po flet, makes a joke about your faith, bën një shaka për besimin tënd, do not laugh at it. mos qesh me të. Mos qesh me shakan e ti mbi besimin tënd. So if he's treating your faith with humor but a little disrespect, Nëse po e trajton besimin tënd me humor, por me iden e mungesës respektit, do not go. mos ec me atë ritmin atit, mos qesh me të, mos u zgërdhi. You decide whether you should respond to it or not respond. Mund but vendosësh don't laugh. nëse do t'i përgjigjesh apo jo me fjalë apo me mënyra tjera, qeshje së tit, por ti vetë mos u ta me besimin tënd, mos prano. Humor is your friend, but not in that situation. Humori është shoku jot, por jo në atë situatë. Most important thing on the whole slide, persevere in prayer. Pika më e rëndësishme në këtë slide, qëndro në lutje. There's nothing more important than that. Qëndro në sensin mbi to, domthon fito, ngallnjo në lutje. This is really spiritual warfare you're engaged in. Kjo është një luftë shpirtërore, But God made me to be a happy warrior. por Perëndia më bëri mua që të jem një luftëtar i gëzuar, lumtur. So when I'm locked in these debates or conversations with people, Pra, kur jam i mbërthyer në këto dy luftimet me njerëzit, I'm relaxed. unë jam i relaksuar, I maintain my sense of humor. mbaj sensin e humorit, You never intimidate me.
nuk lejoj që askënd të më intimidoj, të më friksoj apo më turpëroj. I know the truth in me, Unë e di të vërtetën time brenda vetes time, right? I know the relationship I have with the Lord, e di marrëdhënien që un kam me Zotin, and none of your arguments are going to intimidate me away from those things. dhe asnjë nga argumentet e tua nuk do të më largojë mua nga ky pozicion. I never go into the conversation without having prayed. Kur mos i hyni një bashkëbisedimi apo debati pa u lutur më parë. 6 times every summer, we would take groups of people into the mosque. Dikur 6 herë gjatë verës merrnim grupe njerëzish dhe shkonim në xhami. This was the mosque in East London. Kjo ishte ajo xhamia e famshme në Londrën lindore. It specialized in converting Westerners. Specializoi në konvertimin e londinezëve perëndimorëve. So I think I mentioned it earlier, but I made a deal with the mosque director. Nuk e dia përmenda më parë, por më bëra një marrëveshje me atë drejtuesin e xhamisë. When you have a mosque that big, the person who runs it is not the imam. Kur ke një xhami aq të madhe, ai që e drejton xhamin nuk është imami në fakt. It's more like the guy that runs it, the director, is more like a manager. Ai që e menaxhon është ai drejtori, domethënë imami është predikuesi, po ai tamam që merret me detajet e përditshme është menaxheri apo administratori i xhamisë. So I had a standing deal with him. Edhe kështu që kisha një marrëveshje të qëndrueshme me atë. I will bring college age students to you Do të sjell tek ty studentat moshës universitare 6 times a year. 6 herë në vit. You have 30 minutes to convert them. Ti ke 30 minuta kohë për t'i konvertuar. And then they have 30 minutes to ask you any respectful question. Edhe ato kanë 30 minuta kohë me të bëjë çdo pyetje të respektueshme që atyre u vjen ndërmend. Before we went to the mosque, Përpara se sa shkoshim në xhami, we prayed for an hour. luteshim për një orë. Very intentional prayers. Me pyetje shumë të fokusuara, As soon as we got out of the mosque. të qëllimshme sa po dilshim nga xhamia. Before we even got back to where we were staying. Përpara se sa shkoshim në hotelin ku po rrishim, We just walked straight across the street, kaloshim deri nga ana tjetër e rrugës, and on the street corner we'd all pray for half an hour. edhe aty ke qosha rrugës ne luteshim për gjysmore. Really effective program. Është një program shumë efektiv. Young people learn how to share their faith with the Muslim. Të rinjt tanë mësuan se si të dëshmonin besimin u fut në xhami, They learn to listen to him and understand his argument. mësuan që të dëgjonin, mësuan që të kuptonin argumentet e atit. So none of our young people became Muslims, Asnjë nga të rinjt tanë nuk u konvertuan në islam. and 100% success, every one of them shared the gospel with a Muslim while they were there. Edhe 100% suksesi ishte që gjithë secili prej tyre arriti që të ndante ungjillin me një musliman që ishte në xhami. These approaches do work. Këto qasje funksionojnë. But the key behind everything was the prayer. Por çelësi prapa çdo gjë ishte lutja. The day before those kids went to the mosque with me, Përpara ditës që ne shkonim në xhami, they were always terrified. ishin gjitha rinja që kisha me vete, studentë ishin gjithë të tmerruar nga ideja. Tomorrow is mosque day. Nesër është dita e What am I gonna xhamisë, do? po çfarë do bëj? And I go, what's your problem? Edhe unë i them, çfarë problemi ke? And they'd say, I don't know enough about Islam. Pse thonë që po s'di asgjë për Islamin. I go, well, let's start somewhere else. Edhe unë thosh, okay, le të fillojmë diku tjetër. How much do you understand your own faith? Sa e kupton ti besimin tënd? We spend the whole day before Edhe e shpenzonin gjithë ditën para ditës xhamisë, focusing on our own faith and our own testimonies. të fokusuar në besimin tonë, në dëshminë tonë. I had those kids sharing the gospel with each other all day long. I vendosja në grupe 2 nga 2, këta 3 që të ndanin me njëri tjetrin ungjillin, dëshminë personale.
just to get used to it. Thjesht sa i bo me u mësu me këtë si ide. So that if somebody asked them a question, they wouldn't be too nervous. Me qëllim që nëse dikush do i bonte atyre ndonjë pyetje, ata të mos ishin shumë nervoz. Then I did something I hadn't heard anybody else doing. Por bëhet edhe diçka tjetër që nuk kam dëgjuar ndonjë njëri tjetër që ta bënte. We took a bus and visited a movie theater. Ne morëm një autobus edhe shkuam për vizitë në një kinema filmash. That was showing a Bollywood movie in Hindi. Që po jepte një film indian, Bollywood, në gjuhën indiane, në hinduisht, With no subtitles. pa përkthim poshtë në anglisht. And then after the movie was over, when everybody's leaving the theater, Dhe më pas, kur mbaronte filmi dhe njerëzit po fillonin po dilin nga teatri, the American boys would have to talk to a either Bengali or Pakistani boy. Çunat meshkujt amerikan duhet flisin me këta ose bengali ose pakistanese që janë racë indiane, domethënë. And see if their theory about what the plot was true or not. Edhe ideja ishte që çka kishin kuptu këto thjesht nga ana vizuale e filmit, edhe boshin pyetje këtyre që dishin gjuhën. Ky filmi foli për këtë, kjo ishte ngjarje si e kuptova historinë e filmit. And the girls would talk to girls. Edhe vajzat do flisin me vajzat. And then that evening we'd all get together. Edhe pastaj në darke ne bashkoheshim përsëri bashku. And we would debrief everything. Edhe diskutonim ne si grup amerikanësh se çfarë bisedash kishim pas. A side note, the girls were always right and the boys were mostly wrong. Një about the vëzhgim, vajzat gjithmonë e kishin kuptuar siç duhet filmin dhe çunat s'kishin kuptuar si gjë nga filmi. I didn't care about the movie. Sigurisht që mos ma ndjen fare për I filmin. wanted the young people to start talking to Unë the thjesht people in the community po that were Muslims. mundohesha që ti mësoja të rinjt e mi se si të flisnin me të tjerët në ngjillizim për Krishtin. Another way of saying this is this week is useless to you if you don't actually put it in practice. Me fjalë të tjera, kjo javë është komplet e pavlefshëm për ju nëse ju nuk i vendosni këtë gjë në praktik. This week is like a library book to you. Kjo javë për ju është si të shkosh në bibliotekë. But if you work on ways that you can put it in practice, Por nëse ti fillon edhe zhvillon metodologji, fillon dhe praktikon këto metodologji, so that you're deliberate about it, me qëllim që ti t'jesh i qëllimshëm në tërë këto could be a gjëra, real blessing. kjo mund të kthehet një bekim shumë të madh. Me, I'm very systematic about stuff. Unë personalisht jam person sistematik ndaj gjitha gjërave, kështu i qasem gjitha gjërave. I'm going to set up a mosque visit. Unë vendos më ndime, do caktoj një vizitë një xhami, I'm going to prep the mosque director. do përgatis marrëdhënien me administratorin e xhamisë, I'm going to prepare my young people. do përgatis grupin tim të We're going to pray vizitorëve, about it beforehand and after. do lutemi përpara dhe mbrapa në mënyrë metodike, We're going to review how things went. do të rishikojmë më pas What did you learn? se si shkuan gjërat, çfarë mësuam, çfarë bët gabim, What did you learn about yourself? çfarë mësove ti, çfarë zbulove për veten tënde, Were you afraid? a kishe frikë, Or were you confused? a ishe konfuzuar, a ishe konfuz. Did you get angry? A u nxeha, u inatose, How did you process? si e përpunove të këto ndjenja. What would you do differently Çfarë do bësh ndryshe herën tjetër? if you have a program and you're trying to reach Muslims in your community? Nëse ke një program dhe po mundohesh që të arrish muslimanët në komunitetin tënd, Think ahead and plan things out. mendo më parë, planifikoj gjërat siç duan. While I make the salad, will you send me the link so I can still listen upstairs there? I will try now. Last slide. Just Y'all have a question? Pyetje. parallel to this,
Do all of these strategies work as well in a Buddhist or Hindu environment? Maybe not all, but Yeah, the ideas. yeah, the dynamics are a bit different. Vllai pyet a do funksiononin këto strategji njësoj si për tempullin indian apo hinduist, ashtu edhe për të shkuarit në xhami. Ai thotë që ajo parimi është i njëjtë, pastaj aplikimi duhet më mendu. Mostly because the heart of the religion is different. Kryesisht për shkak se zemra e religionit është ndryshe. So if the goal of one religion is this paradise, but it's based on an exclusive model, Pra, nëse qëllimi i njeriut është parajsa, por gjithçka bazohet mbi një model ekskluziv, and the other one is an entirely inclusive model, dhe tjetra është një model inkluziv, I've had the question also, does this work in the Hindu culture? a funksionon kjo në kulturën hinduiste? The general ways of discussing and debating and so on, yeah, pretty much the same. Parimet kryesore të debatit, të ndërreagimit, të ndërtimit marrëdhënieve janë gjitha po njësoj. The difference in talking to Muslims and talking to these other people like Hindus Ndryshimi është is that with the Muslim, it's my system or your system. me muslimanët, sepse është sistemi ekskluziv, është ose sistemi im ose sistemi jot. With the Hindu, Me hinduistët, that person's argument may be that it could be my system that can absorb your system. argumenti tyre mund të jetë që ndoshta sistemi im absorbon apo përfshin edhe sistemin tënd brenda. So Hinduism can absorb Jesus. Pra, hinduizmi absorbon Jezusin në mendjen e tyre. You have to modify him some Duhet ta modifikosh pak, to por turn him into an avatar or something. duhet ta kthesh një lloj avatari i Jezusin, po themi. But yeah, I just find most of these discussion rules of the road working conversations. Për mua këto diskutimet janë është një proces, është diçka që është proces i sipër. And Muslims come from the same planet we do. Edhe muslimanët vinë nga njëjti planet që vim edhe ne. It's not like alien people. Nuk është se këta janë alien, So you can learn how to talk to them kështu që mund të mësosh se si të flasësh me ta, without the intimidation. pa u intimidu, pa u turpëru, pa u friksu. I know that's not always easy though. E di që nuk është gjithmonë e thjeshtë. And in some cultures that I work in, Dhe në disa kultura, civilizime ku unë kam punu e funksionu, the emotional element is very powerful. ajo elementi emocional është shumë i fuqishëm. Unlike Albania, Ndryshe nga Shqipëria, where you have freedom of religion, ku ju keni këtu lirinë e besimit, lirinë e religionit, so you had freedom of atheism, now you have freedom of dikur religion. kishit lirinë e ateizmit, tash i keni lirinë e fetarisë. Even if they're not exactly equal. Por edhe nëse nuk janë e njëjta gjë, If you go to a Muslim society that's not like this, nëse shkon në një shoqëri, në një civilizim islam që nuk është si Shqipëria, where persecution or intimidation is the rule, kur friksimi dhe persekutimi është rregulli i islamit, and it's there every day, all of the time, edhe që është çdo ditë gjatë gjithë ditës, it's not easy to actually keep your cool. nuk është e thjeshtë për ta mbajt veten në kontroll, And either get defensive or aggressive. nuk është e thjeshtë që të mos bësh agresiv apo të mos përfundosh në mbrojtje, You have the weight of the past on your shoulders. sepse ke mbi kurrizin një shpallëve tua barrën e të shkuarës. And in those environments, you can't let go of it easily. Dhe në këto ambiente specifike është e pamundur që ta shkundësh barrën e të shkuarës së këtyre vendeve ndaj krishterimit aq kollaj.
You have to pray very hard about it. Nuk mund ta injorosh, nuk mund ta injorosh, prandaj duhet lutesh shumë për këto gjëra. You have to maintain your fellowship with other believers that are in the same boat you're in. Duhet të mbash marrëdhënien e krishterë me besimtarë të tjerë që janë në të njëjtën situatë. So in that environment, you face additional challenges. Pra në këto shoqëri të tjera islamike ballafaqohesh me sfida të tjera. But let's face it, whether you're living in a completely secular society or a oppressively Muslim society. Por le ta pranojmë që në cilën do shoqëri ti jetosh, në një shoqëri opresive, persekutuese apo në një shoqëri të hapur, everybody would delight in you abandoning your faith. Gjithsecili do të ishe shumë i lumtur dhe shumë i ngazëllyer nëse ti do ta abandonoje besimin tënd. Because these things represent the world, and the world does not love us. Sepse këto gjëra prezantojnë botën, edhe bota nuk e don të krishterën. So what are the habits that you cultivate in your life to help? Pra cilat janë disa zakone që ti duhet kultivosh në jetën tënde që të ndihmosh mbijetesën tënde si krishter? Are you firmly set in the word? A je i rrënjosur thellë në fjalën, a lutesh? Is your worship good worship? A është adhurimi personal, familjar apo publik në kishën lokale një eksperiencë biblike e mirë? Remain in fellowship with other Christians? A qëndron marrëdhënie me krishterë të tjerë? Because if you're a lone warrior, Sepse nëse ti je një luftëtar i vetmuar, the odds are not good. Ato përqindjet nuk janë të mira për ty. The sheep who separates from the flock will be eaten by the wolf. Well, yeah, that's true. Delja që ndahet nga ujku, delja që ndahet nga tufa han ujku, se delja s'ndahet dot më nga ujku. We have a Po. A practical question. That happens to me often in Delvina. We have Christians there, we have Muslims, mostly Bektashis. When they go in the funerals, some of the men will gather together around and they will pray, I suppose, for the deceased soul. What is it that they're doing after the death that they're not doing before the death in order for the soul to go to heaven? People ask me all the time about this, but I don't have info. So, Atëherë, si është pyetja? muddy. Çfarë që bëre ti? Se pyetja ishte pak e paqartë. Kontekstin e kuptoj, por pyetja është what are Muslims doing when they are praying over the grave? Are they praying for their soul to go to heaven? Because we Christians, we don't go to pray for the soul of man. We give an eulogy if we're unbelievers. We talk to people about Jesus if the person is a Christian. So what is their procedure? What is their method? What are they doing there? When Muslims pray for the dead, Kur muslimanët luten për të vdekurit, they are praying for the souls of the deceased. ata po luten për shpirtin e të vdekurit. Because in their way of thinking, Sepse në mënyrën e tyre të menduarit, the minority of Muslim believers go straight to paradise. Vetëm vetëm një minorancë e muslimanëve shkojnë drejt në parajs. So it's common for some Muslims to think that that person may end up in paradise, but God still has work to do in them. Dhe për këtë arsye shumica e muslimanëve mendojnë që ky mund të ketë qenë dhe i parajsës, por shansi më i lartë është që ky të shkojë në vendin e purgatorit, nga i cili duhet nxjerr
përmes lutjeve. They're between heaven and hell. Ata janë ndërmjet qiellit dhe tokës, dikun të ngecur, Acum besede purgatorice hanno një lloj purgatori. In a way, Muslims are not altogether different from some Orthodox theologians. Një farë mënyret, muslimanët nuk janë shumë ndryshe nga disa prej teologëve ortodoks. So you pray for the dead. Kështu që ti lutesh për të vdekurit. But the reason you pray for the dead is not completely the same for everyone. Por arsyeja pse lutesh për të vdekurit nuk është njësoj për teologët ortodoks si për teologët musliman. So it may be a kind of purgatory. Pra është një lloj purgatori. Or you may be pointing the prayer at God, not so much for the future of that person. Ose ndoshta ti po I lutesh Perëndis, jo aq shumë për të ardhmen e këtij për të ardhmen e shpirtit të personit që ka vdekur, I think the real complicated thing with funerals por gjëja e komplikuar me funeralet is if it's your family, është se nëse është një antar I familjes tënde, do you attend the funeral? a shkon në funeral And do you participate in that prayer? dhe a merr pjesë në atë lutje. Same thing with Korban. E njëjta gjë me kurbanin. So that, so if you're a Christian now and no longer a Muslim, Nëse je krishter tash, nuk je më musliman, can you participate in Muslim a activities? mund të marrësh pjesë në aktivitetet muslimane? It's tricky business in a way because if you say no, I will not participate at all. Është çështje e vështirë, sepse nëse në mënyrë kategorike thu që jo, nuk më marr më pjesë në asnjë lloj nga këto festimet që familja ime apo miqtë e mi musliman bëjnë, You're separating yourself from your family. ti po e ndan veten tënde nga familja. In when I'm in Bangladesh, Kur unë jam në Bangladesh, the Presbyterian Church, which is Muslim converts, kisha presbiterane e Bangladeshit, të gjithë ata janë konvert nga Islami, they have a policy. ato kanë një politikë që ato ndjekin. The policy is you don't pray for the dead Politika e tyre është që ato shkojnë në varrim, por nuk luten për të vdekurit. and you don't participate in Korban. Nuk marrin pjesë në kurbanin. They know that there's a consequence, E din që ka një pasojë këtë çështje, but for them, participating in these Muslim activities creates more problems than it solves. por për ata nga përjetimi I tyre ishte që të marrësh pjesë në këto festimet islame u hap atyre më shumë probleme se sa të mos marrin pjesë fare në ato festime. That's their approach. Kjo është çështja e tyre. What would you do? Now, What do you think? Clement, he has a very specific opportunity in his city. Yeah, It's a small city, 6,000 people. Everybody knows him. sure. So whenever somebody dies, totally unrelated to the church, they invite him to say something at the funeral. Okay. And because Clement asked me this once, what do I do? What do I say? Do you see any problem with that? No, I don't see any problem with the invitation. The question is, how does he coin the message? What does he say? Well, okay. So first, though, I think it'd be a very good opportunity. Pra, I shpjegova pyetjen që më bëre ti mua atëherë që më ftojnë edhe njerëz që s'kanë bën fare me kishën, po edhe shkoj që më thanë diçka. Edhe Billy thotë, spari është një oportunitet I jashtëzakonshëm, mundësi e jashtëzakonshme. What do you do when you give a funeral for somebody who's not a believer? Çfarë duhet bësh kur të ftojnë që të drejtosh, madje por asnjë nuk të ftojnë që me drejtu, po thjesht më thanë diçka. Po ç'a do bësh ti kur të ftojnë që me bë funeralin e dikujt që s'është besimtar? Zakonisht nuk flasim për shpirtin, por që bëjnë muslimanët, por zakonisht flasim më shumë atyre njerëzve që janë aty. We don't talk about his soul. We talk about the pain that they're experiencing. Dhe flasim që të kthehen shikimin nga Krishti. Edhe we tell them to lift their eyes on Jesus. Yeah. Okay. Right. So, Krishti për qëllim. This is the essence of what we try to do. Edhe që duhet pranë,
and we try to stay close to them. Në çdo situatë jemi pranë tyre për të qenë ndjen se që ka njerëz që ne duan dhe i pranë. So to make them feel that there are people who love them and who support them. Well, but you also mentioned Jesus, so they know that you love them and support them, and because you love them and support them, you still mention Jesus. Për ata duhet edhe qartë që ti I don ata, edhe që ti I mbështet ata, edhe ti I don dhe I mbështet ata sepse ti don Jezusin. So, am I missing something? Pra, don jote por është e Jezusit që kalon përmes teje. Kjo duhet jetë e qartë për ata. I think it's an opportunity. Mendoj që është një oportunitet shumë I madh. I preached dozens of funerals for unbelievers. Unë kam predikuar shumë funerale, shërbesa funeralesh për jo besimtar. Jo besimtar. Because they were relatives of believers. This is what interests me very much right now. Edhe Billy thot sepse ishin të njohurit e mi apo ishin të afërm të familjes. So the people that I would preach the funeral for, I knew them through family members. Mund të ishin miq të familjes të njohur të kushërive, po që dini që ky filani ka një kushëri që është pastor dhe hajde ta marrim atë. So, maybe it's the parent of one of the members of my church. Ndoshta mund të jetë një prind I një prej anëtarëve të kishës time. Where sometimes, like once, it was an 18-year-old daughter of one of the members. Ose një rast ishte një vajza 18 vjeçare, një prej anëtarëve të kishës që vdiq. Who did not live with the parent that was the member of the church. Por që nuk jetonte me prindrit ishin anëtarë të kishës, po vajza ishte komplet në punë vet. Died in a car accident. Vdes një aksident automobilistik. Was baptized though as a believer, was baptized as a Christian as a young girl. Ishte e pagzuar kur ishte qenë vogël. But no involvement with the church. Po s'kisha si lloj lidhje me kishën, nuk ishte besim aktiv. And the family and the friends, they were not sure that she was really a Christian at all. Dhe vet familja nuk kishin asnjë lloj sigurie që ajo ishte e shpëtuar. Not much evidence. S'kisha si lloj evidence. So I was asked to do the funeral. Dhe mu mftun që me bë funeralin. So in this case, Në këtë rast, we had her classmates from school kishin ardhur edhe shoqet e saj nga shkolla. asked me, so where do you think how do you think she is now? Shoqet e vetëm më pyetën, si është ajo tani? Is she safe now? Është e sigurt tani, është e shpëtuar, është e lumtur? At the funeral, Dhe në funeral, I repeated the question back to everybody there. unë e thash këtë pyetje që ma kishin bërë ato pak më përpara, e thash me zot lart. And I said, I know that a lot of you are asking me how she is. Edhe thash që shumë prej jush, e di që shumë prej jush po më bëni tani këtë pyetje se si ajo është. But that's really not what you're asking. Po nuk është kjo pyetje e vërtetë që ju po më bëni kur më bëni këtë pyetje. What you're really asking me is if I was in that car, would I be safe now? Pyetja e vërtetë që ti po më bën është nëse unë do të isha në vendin e saj në atë makinë, ku do isha unë tani? And then I shared the gospel with them. Dhe kështu unë ndava ungjillin me ata. So their obvious question was, is she in heaven? Pra, pyetja që bëhet është ajo në qiell. But that's really not the question they were worried about. Pyetja e vërtetë, pyetja që ishte në zemrën e tyre, çështja që ishte në zemrën e tyre se ku do shkoj unë pas vdekjes. They were thinking, if I had died, Nëse unë do kisha vdekur, would I be safe now? a do isha unë e shpëtuar tani? Pra, duhet me lexu midis rreshtave. For me, it was the perfect opportunity to share Christ with them. Dhe për mua ishte situata e përsosur që me nda ungjillin me ato të gjithë. If it's a Christian that dies, it's a way of honoring them. Nëse personi I vdekur është një krishter, është okazioni për t'i nderuar ata. If they're not, it's still a testimony to Christ if you know how to say it. Nëse nuk I janë prap është
mundësi për ty për t'i dhënë dëshminë e Krishtit. I think it's a great opportunity. Është funeralet janë një oportunitet i jashtëzakonshëm. Maybe I can share us one Sure. example of mine. Ndoshta Alejandro e përkthen. Babai i një antari në kishën tonë. A church member of ours Hynte dilte nga dera e kishës për 20 e sa vjet, por kur nuk bëri rrëfimin. would come and go in and out of the church for 25 years, but he never confessed anything. 3 fëmija i vogël besimtar, 2 tjerë jo. 3 children, the two younger ones were believers. Nuk ishin, Oh, they were not, Not. and the other one was. vetëm një. Just Isha me atë deri gati minutën e para fundit vdekjes, I was with him almost to the last minute of duke ju lut rrëfe Krishtin, pendohu. pleading with him to confess Christ and repent. Jo. Në mënyrë enfatike. Dal nga dhoma, I get out of the ka fëmijët aty, i jep sitting shpirt. out there. Kujdes. Personi që është antar kishe, thotë që sekondën e fundit fare rrëfeu Krishtin. The last second, Do më pyetëm ne edhe ai lëvizi po buzët apo lëvizi po syt. maybe lip sync or Tashi kjo është his eyes for ai që ka humbur prindin uron më të mirën. Po se si është e vërtetë unë nuk e di. the best of what's true. Realisht unë nuk mund të dal dhe më ndërgjegje të pasur të them që filani i vdisi i kështu. I can come in front of everyone and say with Sepse unë nuk e di. the person was a Christian because I don't know. Por duke qenë se ai kishte hyrë shumë kishte dalë shumë herë nga dera e kishës, Came in and out of the church many. ishte një him që ai e pëlqente, There was a hymn that he liked, si drenusha. as the beer, Ishte edhe një him tjetër, and another one. What a friend we have in Jesus. Çfarë si është në shqip po çmik na është Jezus Krishti. Edhe i kishte kërkesë. And it was his request Edhe kishte kërkesë që unë ta bëja funeralin. that there he made his funeral. Shkun Varreza, 500 vet përpara meje. 500 people in front of him. Unë jam krye të kokës së arkivolit, He's in the head of the edhe coffin. gjithë tani po shikoj me çudi ç'a duan aty me kostum zi, me Bibël në dorë, ke kokë arkivolit. What am I doing with the Bible in my hand and dressed all in black? Edhe i shpjegoj, ç'a do bëjmë tani është kërkesa e përsëritur e personit, And what we're going and që mos më thanë emrin. what we're going to do now is the repeated request of a person. Do këndojmë këto 2 këngë, We will sing these 2 songs. I ka kërkuar ai vet, He requested them himself. dhe pastaj do t'i them kuptimin atyre këngëve, se kjo është arsye pse ai Tell you kërkoi. the meaning of these hymns because that's why he requested them. Dhe pastaj predikova nga Gjoni 3:16. And then I preached from John 3:16. Dhe efekti ishte shumë interesant. The effect was very interesting. Vetë antarët e familjes edhe motrat e vëllezërit e tjerë që nuk besoshin, The family members Er- themselves, erdhën gjithë me shtërngun në dorë dhe thanë që ishte një shërbes e mrekullueshme. they came and shook hands with him and said that it was a wonderful service. Disa prej tyre që ishin në turm, që vinin dhe nga familje ortodokse, Some of them that were in the crowd that came from an Eastern Orthodox për family, paksa nuk i ratifikët, almost fainted, edhe patën probleme zemre, përfunduan në spital, had some heart issues, and then sepse u ballafaqun me një të vërtet shumë faced goditse. a very hitting truth. Çfarë unë përdora ishte e vërteta. What I used was the truth. Ky më kërkoi mu He asked që të me, bëja shërbesën, më dha he made the service, këngët, gave me the songs, edhe unë nderova dëshirën e atit. and
I honored his wish. Nderova dëshirën e fëmijëve të vet që ma kërkuan me insistim And që of his ne children. nuk do lëvizim nga testamenti i babait. That we won't need from the testament that our father left us. Personi u nderuar, familja u nderuar, Krishti u nderuar. The person was honored, the family was honored first. Yeah, you know, if you ask most experienced pastors, they've given many funerals. Nëse pyet shumë pastor që kanë për një farë kohën në pastorim, kanë bërë shumë funerale. There's usually some kind of wisdom that comes with that. Dhe njeriu bëhet gjithmonë edhe më i urtë, fiton urtësi sa më shumë funerale që bën. As a pastor, I always was afraid of weddings and I always loved funerals. Si pastor kisha gjithmonë frikë nga martesat edhe i pëlqeja më tepër funeralet. In weddings, nobody's really that interested in what you have to say. Në martesat që bëhen ceremonie martesore, askush nuk është interesuar për ty se çfarë ti po bën e çfarë ti po thua. Çdo më e di njëri. They're interested in getting the wedding done Ato thjesht duan të marrojnë punë me dasmën. and making no mistakes. Edhe të mos ndodh asnjë lloj gabimi gjatë gjithë ceremonisë. So the wedding should be short Pra, ceremonia martesore duhet të jetë e shkurtër, and pretty simple, e thjeshtë, but attractive, por e bukur, shumë atraktive, so that you can take good photos. me qëllim që të bësh foto të bukura që të mbahen mend. But people are, in my experience, people are just not all that open to Por listening në to deep truth. përjetimet, nga eksperienca ime, njerëzit që janë në përdasa nuk e kanë mendën këtë. But funerals are always different. Por funeralet janë ndryshe. Funerals, people are uniquely open. Në për funerale të gjithë njerëzit në mënyrë unike janë shumë të hapur për ungjillin. I didn't preach at, I spoke at my father's funeral. Nuk predikova, se nuk e bëra unë, por fola tek funerali i timatit. So we had Orthodox, we had the dinner after the funeral. Kishim atë darkën që bëhet pas funeralit. And the Si eldest Orthodox. son, who is me, had to get up and speak to Dhe everyone. më i madhi nga fëmijë duhet të shkohet në kam, që isha unë. I've been a Christian a few years. Duhet maja atë fjalën e rastit, kisha qenë i krishterë për disa vite tashmë. My dad was Orthodox, I mati ishte ortodoks, but he also hated God. por gjithashtu ai edhe e urrente Perëndin. He cursed God on his deathbed. Në krevat e mallkoi Perëndin. So he cursed him and died. E mallkoi dhe vdiq. After cancer Mbas kancerit, and a lifetime of pain. edhe një jetë të gjatë me dhimbje nga më të ndryshmet. What do you do at a funeral? Qa mund të bësh tash një funeral të tillë apo një drek të tillë? So I cannot use my dad as an example of a great example of faith in Christ. Sigurisht që nuk mund ta përdor ti mat si një shembullin mallshtor të besimtarit vërtet në Krishtin. And I can't use my dad's unbelief as an object lesson to other people. Nuk mund ta përdor mosbesimin e timati si leksion për me i dhënë leksion tjerëve. Like whatever you do, don't be like my father. Jo, nuk mund t'i them atyre që çdo që të bësh mos u bë si i mat. So the only thing I can do is point people to Christ. E vetëm gjë që mund të bësh që ti t'u drejtoj njerëzve syt për te Krishti. I don't even know how he did that. Nuk e di se si arrita ta bëja. I know that after it was over, everybody comes over and they're all crying and they're all saying, that was beautiful, Por wonderful. di që kur mbarova gjithë pas asaj erdhën tek unë duke qajt tani ishte e bukur e mrekullueshme. So even though Dad did not love God, Por edhe pse i mat nuk e donte Perëndin, the things that were said after the funeral gjërat që u than pas funeralit pointed the way to Christ. quan syt lart për te Krishti. So that's what you can do. Dhe kjo është çfarë ti duhet bësh. One last example from a funeral. What didn't happen but that should have happened. Një shembull nga një funeral që duhet kishte ndodhur por që nuk ndodhi. Vjerra e
një shoku tim, mamaja e një shoqes time në Tiranë, e vdes. So the mother-in-law of a friend of mine who is a believer and his wife is also a believer, the mother-in-law also was a believer and the mother-in-law dies. Vjera e këtij shoku tim ishte vetë besimtare, shkonte në kish. Shkojnë bëjmë në Varreza bëjmë ceremoninë. We go to the graveyard to make this ceremony. The evangelical pastor is there on the front to do the funeral service, graveyard service. I don't prepare. Po flas në anglisht, ti përkthej në shqip. Yeah, make it, who's doing what? Yeah, shqip anglisht. So the preacher stands up to do the funeral service now. Predikuesi çohet që të bëj shërbesin e parimit, As he's opening the Bible, teksa po hap Bibël, this short little old lady comes to the front, një grua tjetër e shkurtër vjen atë përpara. edhe ka i çantë madhe, fut dorën në çantë, nxjerr i pul She reaches into her bag and pulls out the chicken and holds it, puts the hand another in the back and pulls out another knife edhe sjell dorën prapë në çantë dhe nxjerr një fik. and goes Edhe pastaj edhe e spërkat There's blood varrin everywhere. me jackets for God, with blood everywhere. marrën punën dhe ikën. She's done and she goes away. That's it. She's done. This is at her funeral. At the funeral, For the chicken? the chicken No, is was it cut. a chicken's funeral or somebody else? It was somebody else. But I guess the chicken still was So she pours the blood in the grave, for God jackon. throws the chicken in the grave, Edhe vën edhe and then she leaves. këngë varë dhe ikën. Now, the evangelical pastor, I'm not giving his name or his church, Dhe ky pastori ungjillar is so insulted është aq shumë i ofenduar that he refuses që refuzon to do the service që ta bëj For the believer. shërbesën e varrimit për këtë besimtar. Lost an opportunity. It was a beautiful opportunity. Se një mundësi shumë e bukur. Kurban, Yeah. blood, Yeah. salvation. Yeah. Kurbani, This doesn't work. gjaku, shpëtimi. Jesus works. Kjo gjë që për kjo plaka nuk funksionon, po Jezus vjen. Yeah, that's good. I It like was that. a beautiful opportunity that was all missed E bukur që humb, because selfishness got in the way. Yeah. sepse kjo si ke thënë, Egoizmi. egoizmi o fut. Hunda hyrën mes. Hunda hyrën mes. Are you telling me he just threw away doing the service? He just walked away. He said, I don't work under these conditions, and walked away. He could have at least said something. Yes, he could have said Rule a number lot one. of things. That's If- the perfect let's- opportunity. Let's pretend this is a ministry workshop right now. Okay, le të pretendojmë se shqip po bën Bella. Calm down. Calm down. Le të pretendojmë tash që jemi në një workshop. Jemi në një Rule number one. seminar praktik. Rregull Never numër bring 1. a live chicken into your work. Kur mos sill me vete një pul të gjallë në funeral. I have my own story. Se unë kam historitë e mia. So we're getting off track. So we're going to have lunch soon, and For, we can finish after lunch. Mund të na duhet mu ndalu për drek, po kam unë gjëra për So treguar. I was preaching at a church in about an hour south of London. Po predikoja një kish një orë në jug të Londrës. Very intellectual church. Ishte një kish shumë intelektuale. And we had a children's service and an adult service. Kishim shërbesën e fëmijëve dhe shërbesën e të rive në të njëjtën kohë. So I was preaching during the regular service, Unë po predikoja në shërbesën e zakonshme të të rriturve and we had a ruling elder who was giving the children's message. dhe kishim një plak kishe që po bonte predikimin e shërbesës fëmijëve. He thought that you needed a good story or some kind of gimmick to get the kids' attention. Ai mendonte, mentaliteti ishte që ty të duhet gjithmonë nga një histori shumë me shumë ngjyra edhe truke të ndryshme që ti kapësh vëmendjen fëmijëve.
So he gathered all the kids to the front of the church. And we all sat Edhe there. kështu që i thirrët gjithë kalamajt aty përpara kishës, i uli aty ke shkallët e podiumit. Then he walked out and came back in with 2 wooden crates. Doli nga salla, u fut pas e brenda me një dy kuti për druri. He opened the crates and 2 live chickens popped out Hapi këto kutit për druri edhe dolën një dy pula, and started racing all the way around the church, që fillun me bo vrap kudo për rreth kishës pulat. followed by all the screaming kids. Edhe kuptohet tash që kalamajt janë gati mu lërit dhe me qesh me vogallat, edhe fillun atë kalamajt duke bo vrap mas pulave në përkish. So at first, the ruling elder, he doesn't know what to do. Spari, ky plagu i kishës din tash se si me reagu në këtë situatën e re që është krijuar. So he decides to in an unplanned way, figure out how those chickens can be folded into a gospel story. Edhe kuptohet tash ai po mundohet të improvizojë, meqense i ka dalë situata nga kontrolli, po mundohet që të gjej një mënyrë se si ti përdori faktin e këtyre dy pulave që i kanë me bo një lloj historie kështu për Biblën. She makes up some kind of story that somehow works in chickens. Edhe sa jo një histori aty, një histori pulash. But nobody can hear him because the chickens are running around. And Por askush nuk e dëgjon historinë e pulave, se pulat po vënë gara dhe kalamajt po vrapojnë mas pulave. so he eventually has to give up on his little sermon. Edhe përfundimisht ai dorëzohet edhe nuk e realizon dot atë çka kishin mend me bë. After he's finished, he finally catches the chickens, puts them in their boxes, gets Më së fundi pulat arrestohen, futen në burg përsëri edhe largohen nga salla e kishës. and I had to get up and preach. Dhe pastaj u çova unë edhe që duhet predikoj edhe tash. How do you do that? Si tash mund të ndjekësh një akt magjistari pulash tash mbas një situate të tillë të krijuar. We had this American comedian many years ago Para shumë kohësh ishte një komik amerikan who gave advice to other comedians. që u jepte këshilla komikëve më të rinj. His advice is never follow acts that involve small children and animals. Edhe ajo këshilla e tij është që kur mos dil në skenë, masi komiku i mëparshëm është marrë me pula ose me kalamaj. They just steal the show. Sepse ato e kanë vjellur tashmë vëmendjen e gjithë programit. Just like we just did. Tamam si puna tani që pula e mori tërë vëmendjen e programit. Bella, you had a question earlier. Yes, I did. It was actually, it was back when we were talking about witnessing to Muslims, and I can go ahead and say it, even though it's a bit off topic right now. Well, we're already off topic, so Po flasim për pulat. Well, I mean, some Muslims, how would this Muslim act like a Hindu? Okay, so this was 4 years ago. We're at this cafe. Okay, there's a question. There's this Muslim, and it's like, okay, well, what does your religion say about Christians? Well, I'm Christian, Muslim, Hindu, it doesn't matter. And she said Hindu in it. Keep it short. Okay. So they all have ways to get to heaven, and I was like, but why would a Muslim believe that? Okay, so there's actually more than one question in your question. Ka më shumë se një pyetje në atë pyetjen tënde. Okay, so one way of answering the question. Një mënyrë për të dhënë përgjigje pyetjes. Well, first of all, did you know this person? I njihje këtë person. It was just this college student in the playground looking after a brother. Okay, so you didn't really know. Pra nuk e njihni këtë person, nuk So ka you marrë. don't really know what she believes. Pra nuk e dim se çfarë ai personi besonte. So I have heard people say it doesn't matter. Nuk kam dëgjuar njerëz që thonë që nuk ka rëndësi. Sometimes they don't actually mean that. Në fakt nuk e kanë përgjithmonë kur e thon këtë gjë. They actually do think something matters. Ata vërtet gjithë njerëzit mendojnë që disa gjëra janë të papranueshme, disa gjëra janë absolutisht vërteta. But she doesn't want you to think, or whoever's listening to her, she doesn't want them to think that she's primitive. Por ndoshta ajo ka frikë
të bëj ty të mendoj keq për atë. Ndoshta ajo ka frikë se mos njerëzit mendojnë që ai është person primitiv, jo tolerant, intolerant. jo tolerant. You know, that she's a reasonable person. Duan që t'u pëlqen njerëzve, thonë që se ky ka një person i arsyeshëm. So you don't really know if she actually believes the content of what she says. Kështu që ndoshta ajo nuk beson fare atë pyetjen që ajo po bën. It's not unusual that she would believe it. Edhe nuk është dhe pa arsyeshëm që ajo ta besojë një gjë të tillë. That means you're not a consistent Muslim. Thjesht do të thotë që ai është një person, një musliman jo konsekuent me vetveten edhe me sistemin e saj. I've heard Christians say similar things. Edhe të krishterët thënë gjëra të ngjashme. That just means they're not consistent Christians either. Edhe këtë provon thjesht që ky krishter nuk është një krishter konsekuent. Syncretism is very popular. Sinkretizmi është shumë popullor, gjendet ngado. So you have a blending of Ke një this religion. përzierje të atij besimi këtë fen. The Israelites were actually pretty good at being syncretistic. Izraelitët e dhjetës vjetër ishin gjithashtu sinkretist. They weren't really true believers. Nuk ishin besimtar vërtet, kuptohet. But you know, if you're in trouble with your neighbors and you're going to have a fight, Por nëse ke bërë sherr me komshinët edhe do bësh luftë tani, and then you pray to Yahweh edhe ti i lutesh Jehovës, because you got a battle. sepse ai është Zoti I ushtrive. So he has a host. Edhe sepse ai ka një ushtri, ka një But if you're having a famine or you're having or a drought, por nëse Izraeli po përjetonte thatësirë you can apo pray. mungesë korrjesh, You pray to a different God. mund t'i lutesh një perëndije pagane. You want to have a kid, but you can't have a kid. Nëse don të kesh fëmijë, po s'kesh mundësinë për me pas You fëmijë, pray to the Baals, mund t'i lutesh Baalit, and maybe those gods. edhe ndoshta ato fetë e tjera do ta japin ty atë përgjigjen e That's not lutjes. true belief. Ky nuk është besim I vërtet, nuk është një besimtar I vërtet. There's a United Presbyterian minister that wrote a book that I have on the shelf. Është një pastor I kishës presbiterane të bashkuar, është një kishë liberale në Amerikë. The name of the book's name is When One God Is Not Enough. Emri I librit që ai shkroi është Kur një perëndi nuk të mjafton. And he himself is a Presbyterian minister Në një ran ai vetë konsideron veten e tij një pastor presbiterian and a Buddhist monk at the same dhe time. në të njëjtën kohë është edhe një murg budist. So there's this syncretistic Pra, blend. It's che- not belief, it's unbelief. Ky nuk është besim, ky është mosbesim. Sinkretizmi është mosbesim. So if the person in the playground said what she said, Pra Bela, nëse personi në kondin e lojës tha atë që tha, she's not Anabella, a consistent. ai or true personi Muslim. nuk është një person konsekuent, besimtar konsekuent I Islamit. It sounds to me like she's making it up for herself. Ajo thjesht po shpik një sistem që ajo mendon se do funksionojë për veten e saj. And that's the situation in the world right now. Dhe kjo në fakt është situata e përgjithshme sot në botën që ne jetojmë. You create your own identity. Ti krijon identitetin tënd personal, You surround yourself with the beliefs you feel like having. e rrethon veten tënde me besime që ti ndjen se të pëlqen ty dhe apo të funksionojnë ty më mirë. You're your own authority. Ti je autoriteti përfundimtar për veten tënde. You do not submit yourself to a higher authority. Ti nuk ja nënshtron vetën tënde një autoriteti më të lartë, Biblës, Krishtit. So you customize it. Pra ti e customizon, është si e qep religionin sipas trupit. You make your own world up. Ti shpik botën tënde, jo reale. And then create your own God. Edhe në këtë mënyrë ti krijon perëndin tënd. Like the Greeks and the Romans. You create everything for yourself to make yourself comfortable. Pra ti krijon atë perëndi dhe atë religjon tëndin personal që të bën ty që I vjen pas trupit tënd, I vjen pas këmbës tënde. So we've been talking about Islam all Pra week, kemi qenë duke folur për Islamin gjatë gjithë javës, and that's a challenge. edhe kjo është një sfidë. But at the same time, in our world, we have another challenge.
por në të njëjtën kohë në botën tonë ne kemi edhe një sfidë tjetër. So in Islam, we have an alternative exclusive faith system. Në Islamin ne kemi një sistem besimi ekskluziv ndaj krishterrimit, That is not tolerant of Christian beliefs. që është as pak jo tolerante ndaj besimit krishter. It excludes them. I përjashton ato automatikisht. You also have a postmodern secularism Por në të njëjtën kohë ne jetojmë një botë postmoderne sekulariste, that is Shekullore. equally intolerant of Christianity, që në fakt është po aq jo tolerante ndaj krishterrimit, because Christianity is exclusive. sepse vetë krishterimi është ekskluziv. So that religion is hostile to us Pra, edhe postmodernizmi është luftarak, edhe përjashtues ndaj nesh, because we believe boundaries or limits are essential. sepse ne besojmë që kufit për kufizimet janë të rëndësishme, po postmodernizmi nuk ngjeh kutia po kufia po për kufizime. E vërteta është relative. And in that way of thinking, Christianity is counterproductive. Dhe në mendjen e tyre krishterimi është kontraproduktiv, është kontraintuitive. There's a philosopher named Zygmunt Bauman Është një filozof me emrin Zygmunt Bauman, who was writing in the late 90s and the early 2000s. I think he's from Poland originally. mendoj që është nga Polonia dhe shkruante ka qenë duke shkruar nga vitet 90 dhe fillimet e viteve 2000. And he came up with a term called liquid modernism. Dhe ai qepi një terminologji të re që ajo fraza që përdorte është jo modernizimi, por modernia e lëngshme. Jetojmë në kohë moderne të cilat janë të lëngshme, nuk kanë formë. Liquid modernism can fill any form. It's liquid. E modernia fluide mund të marrë çdo lloj formë. There's liquid time, liquid sex. Për ato koha është e lëngshme, gjinia është e lëngshme, është fluide. Sot je diçka, nesër mund të jesh gjinia kundërt ose ti Liquid kundërmjet. religion. Religioni për atë është likuid, është i lëngshëm. It fills any container you put it. Ti thjesht e fut aty dhe mund të mbushit çdo lloj forme e vendos ata. It doesn't recognize any authority other than you. Nuk pranon asnjë lloj autoriteti final mbi çështjet e besimit dhe të jetës me përshtim të vetes tënde si individ. In the Western world, that is easily the most popular religion in the world. Në botën moderne sot kjo është në botën kontemporane sot kjo është çfarë besohet. Ky është besimi i vërtet. Even if you take a survey and you say, well, 59% of the people here are Christians and Edhe pse mund të bësh dhe një survey, mund të bësh një sondazh, thu 59% e njerëzve në qytet janë krishterë. and then you have other religions, Islam. Dhe and pastaj ke Judaism. kaq përqind janë islam, kaq përqind janë ashtu. But an invisible category Por kategoria e padushme që nuk e sondazhon njeri is this liquid philosophy. është kjo filozofia e qenit fluid në këtë botë. That's why you have transgenderism and all that other stuff. Kjo është arsye pse ti ke transgenderizmin edhe gjitha këto gjërat e tjera që kanë bëjnë me jetën, me gjininë edhe me That's the me root of all of identitetin. it. Kjo është rrënja e gjithçkaje që po ndodh sot në botë. And the people that you guys meet on the street Njerëzit që ju takoni në rrugë sot are often liquid people. janë gjithashtu njerëz likuid, janë They pick and choose, they paste together whatever they feel like. ata believing. zgjedhin për momentin se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqja. Një moment më mbrapa ai mund ndryshojë. They know there are other authorities, but those authorities don't have power over them anymore. Ato dinë që ka autoritete të tjera finale, por ato nuk I pranojnë ato si autoritet mbi ata vetë për momentin. It sounds to me like the young lady in the playground is
somebody who's like Për that. shembull, ajo e reja me cilën Bela ka folur në atë rast, ka një filozofi të tillë për jetën. She draws her own boundaries. Ajo është ajo që përkufizon kufit e ekzistencës vet. And because you have a different source for your boundaries, Por sepse ti ke një person tjetër, ke një entitet tjetër që i përkufizon kufit e tu perëndim të riune, pra përmes Biblës, you notice her inconsistency. ti vën re fluiditetin e asajt, mos konsekuencën e mendimit dhe logjikës të asajt. She should have Muslim boundaries. Ajo duhet të ketë kufi musliman, kufi islamik të teologjisë islamit, pa ajo nuk i ka. But she's gotten rid of those boundaries. Por ajo i ka përjashtuar ato kufit tradicional të islamit. Have the same problem with Christians in many Edhe cases. unë kam në shumë nisën e rastet të njëjtin problem me të krishterët sot. Njëjtin problem. You forget your boundaries. I krishteri harron kufit e tij që ja ka përcaktuar Perëndia. You define yourself only in terms of your personal relationship. Ti shumë krishterë e përkufizojnë veten e tyre vetëm në marrëdhënien e tyre personale me Jezusin. All the other boundaries you forget about. Të gjitha ato kufizimet e tjera ti i harron. Pra, Bibla. Po thua, unë mendoj që Jezusi mendon këto për mua, edhe ajo s'del nga Bibla, por Welcome del nga to the mendja liquid. jote. Kjo është bota likuide sot. Because that's the Fluide. one you live in. Kjo është bota në cilën e jetojmë, botë fluide. And that's true here. Edhe kjo është e vërtetë edhe këtu në Shqipëri. Is that a good answer to your question? Perfect answer. Thank you, Bella. Thank you so much. We can go to lunch. Okej, e mbyllim këtu, edhe shkojmë për drejt dhe do vazhdojmë me rregullat praktike të Yeah, I got one more rule of thumb. That's it. That'll be the end of that. And then we can brainstorm some things. Okay. And that part, the brainstorming, is that recording? Pra kam edhe atë po. Pra kemi edhe slajdin e fundit, edhe pastaj kemi debat, do kemi diskutim, se si mund t'i aplikojmë këto gjëra. Is there any way to record that and then make a transcript of it? With about practical stuff, so you won't know it until you record it. Right. So record it first and then decide if it's worth saving and We'll turning to decide. print. But I did that quite a bit in Bangladesh with the interviews that I took. Some of them you learn nothing, but a lot of them they were really good. Ja vlen shpeshherë që thot Billi që të transkriptosh debatet nëse është e mundur, sepse mëson për këtyre.